Që në kohet antike, tempulli i 14 marsit, festa e ditës së verës, ka qenë në qytetin e Elbasanit, duke vijuar me këtë traditë, s'mund të lëm pa përmendur dhe karnavalet që zhvillohen nga qendra kulturore e fëmijëve dhe shkolla të këtij qyteti. Mëngjesin e 14 marsit, të përgatitur për këtë ditë, fëmijët me veshjet e tyre dhe me numrat special japin mesazhe të ndryshme. Mira qytetari ndoqën këto karnavale në orët e para të mëngjesit duke shijuar jo vetëm cilëtërsinë e fëmijëve, por edhe bukurinë e kësaj feste. Të vegjël dhe të rritur shprehen se kjo është një ditë e gëzueshme, ku po kënaqen duke shijuar këtë spektakël, duke shprehur gëzimin që dhe moti ishte në favor të tyre. Ndërkohë që padyshim urojnë dhe të gjithë ata qytetar qofshin Elbasan apo në çdo vend për një verë të mbar. Të gjithëve një pizza më të mbar, qoftë sa më i bëj gat edhe shumë mirë. Kështu që çmati edhe koha sot. Po po pëlqen shumë. Edhe jam shumë e kënaqur që kanë vënë profesor kaq bukur sot. Se jam e gëzuar dhe uroj të gjithë të gëzuar ditën e verës. Gëzuar të gjithëve. Po, shumë bukur, shumë bukur. Elbasani është e ka tradicionale, festë më tradicionale. Gëzuar të gjithëve. Gëzuar festën e ditës së verës. Ne kemi përgatitur për karnavalet me temën për maska që fshihet pas fytyrës sonë. Edhe ju them gjithëve gëzuar ditën e verës. Gëzuar festën gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Një verë të mbar paçi gjithë. Po, shumë e kënaqur jam që mbajti koha dhe një verë të mbar për gjithë shqiptarët. Po, po, shumë e mirë gjithmonë kështu ka qenë. Inshallah edhe më mirë bëhet. Mua më pëlqen që ka dalë shkolla jon këtu. Dhe më pëlqen kërcimi që do bëjnë. Gëzuar ditën e verës. Kënaqen neve fëmijët. Shumë mirë, si vitet e tjera kam mbajti e këtë vit. Një uri për gjithë. Gëzuar festën, varësi, shëndet të kene. Gëzuar ditën e verës. Apo të pëlqejnë këtu karnavalet? Po. Po kënaqesh? Po. Atmosferë shumë e bukur. Gëzuar gjithve. Mua më pëlqen shumë dita verës, sepse është një ditë e bukur të cilët njerëzit maskohen për të festuar. Edhe ju uroj gjithë gëzuar ditën e verës. E trashëguar brez pas brezi, kjo festë popullore është një ditë e cila sot identifikon dhe vetë qytetin e Elbasanit, i njohur në Shqipëri për tradita të veçanta kulturore. Shumë miq vijnë nga të gjithë zonat e vendit për të festuar ardhjën e verës, por edhe për të shijuar gatimet karakteristike të kësaj zone, si ballokumet, ëmbëlsirën tradicionale të Elbasanit, të cilat në këtë ditë sipas vendasve goditën ndryshe nga herët e tjera, gjelin e detit, arrat apo palat e fikut, të cilat tradicionalisht ju dhurohen fëmijëve të vegjël, pasi ata janë të parët që bëjnë vizita mbarësie në për shtëpitë e të afërmve dhe të fqinjeve.